Në Kosovë, një studim që trajton barazini kryer nga zyra për qeverisje të mirë në kuadër të kryeministrisë, vënë pas se shumica e qytetarëve të anketuar e shohin papunësinë si një nga problemet më të rënda në fushën e të drejtave të njeriut. Mbi 59% kanë thonë tek komponenta e punësimit, pastaj kemi 14% që ka të bëjë me çasjen në shëndetësi, në edukim 8% në sistemin gjyqësor dhe në specifika tia që shohim në ekran 8 dhe 6. Të dhënat u bën të ditura gjatë një veprimtarie për nder të ditës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se respektimi i këtyre të drejtave është treguesi më i mirë i shkallës së demokracisë dhe qytetërimit, duke bërë thirrje posaçërisht për kujdes ndaj disa prej kategorive më të cenueshme të shoqërisë. Në veçanti mbrojtja dhe promovimi të drejtave të njeriut të grupeve që janë më të marginalizuara në shoqëri, si që janë personat me nevojat veçanta ose komuniteti LGBT, komunitetet Roma Shkali Egyptian dhe disa grupe specifike, dhe sigurimi një ambienti për jetë shëndosh përgjithsisht dhe promovim të mirëqenjes për gjithë qytetarët pa dallim. Avokati i popullit Naim Qelaj tha se rekomandimet rreth të drejtave të njeriut që janë bërë nga zyra e tij janë zbatuar shumë më pak këtë vit se sa vitin e kaluar. Nga gjithsej 178 rekomandime që të cilat i kanë nxjerrë avokati i popullit në vitin 2020 deri në këtë fazë, 18% e rekomandimeve janë zbatuar, 7% e rekomandimeve janë të pazbatuara dhe 75% e rekomandimeve janë në pritje të zbatimit. Luljeta Demolli nga Qendra për Barazi Gjinore tha se Kosova ka ligje që garantojnë mbrojtjen e të gjitha kategorive, por që zbatimi tyre vazhdon të jetë i pakt. Nga shoqëria civile jemi pjesëmarrës që nga fillimi i draftimit të ligjit kundër diskriminimit, ligjit për barazi gjinore, ligjit të avokatit popullit, e cila është një paket tepër e rëndësishme për ne, por kur e shohim zbatimin dhe e këtyre ligjit, ne ende nuk e kemi një rast kundër diskriminimit në gjykatat tona, ende nuk e kemi një rast ku këto ligje janë aktive. Në kapitullin për Kosovën të raportit të Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut në mars të këtij viti, thuhet se problemet kryesore lidhur me të drejtat e njeriut ishin kufizimet ndaj medias, përfshirë dhunën apo kërcënimet ndaj gazetarëve, korrupsioni qeveritar dhe pandëshkueshmëria, si dhe sulmet kundër anëtarëve të pakicave etnike apo komuniteteve të tjera të marginalizuara. Por si pas vëzhguesve, pandemia COVID-19, e cila në Kosovë përhap pikrisht në muajin mars e tutje, e ka rënduar edhe më shumë këtë situatë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.